Azoti. Azotin e zbuluan shkencëtarët Rutherford dhe Chailey në vitin 1772 si përbërës të ajrit. Lavoisier i ka përshkruar vetit e tij. Ai ka konstatuar se miu ngordh në atmosferën e azotit. Ai i dha emrin azot, që rrjedh nga fjala greke asos, që do të thot i pajetë. Azoti është përbërës kryesor i ajrit. Në ajër gjendet i lirë në formë molekulash dy atomshe, si N2, dhe pjesëmarrja e tij vëllimore është 78%. Gjithashtu, azoti është përbërës edhe i organizmave të gjallë, ai është ndërtues i komponimeve më të rëndësishme për jetë. Bimët, për të zhvilluar normalisht, duhet të shfrytëzojnë disa elemente të domosdoshme, prej tyre më të rëndësishmet janë azoti, fosfori dhe kaliumi. Këto elemente bimët i marrin nga toka në formë kriprash të tyre të tretura në ujë. Në mungesë të ndonjërit prej tyre, bimët nuk mund të zhvillohen normalisht. Azoti është element i domosdoshëm për rritjen dhe zhvillimin e bimëve. Në këtë figurë këtu kemi paraqitur zhvillimin e bimës në prani dhe në mungesë të azotit, fosforit dhe kaliumit. Për shembull, këtu bima është zhvilluar normalisht sepse i ka të tre elementet e domosdoshëm për zhvillim normal. Në këtë fotografin këtu bima është zhvilluar në mungesë të azotit, këtu në mungesë të fosforit dhe këtu në fund në mungesë të kaliumit. Edhe pse azoti në atmosferë gjendet në sasi të mëdha, bimët nuk mund ta shfrytëzojnë drejt për drejt nga ajri. Megjithatë, ekzistojnë disa bimë të cilat mund ta shfrytëzojnë azotin nga ajri. Këto bimë quhen bimë leguminoze, pra bimë që shfrytëzojnë direkt azotin nga ajri, e që janë jonxha, fasulja, bizelja e tjera. Bimët e tjera azotin e shfrytëzojnë nga toka, nga komponimet e tij, të cilat treten në ujë, pra në formë të kriprave minerale. Sasia e përgjithshme e azotit në natyrë është e pandryshueshme. Ai në natyrë transformohet gjatë proceseve vjetësore. Qarkullimin e azotit në natyrë po e paraqesim në këtë figurë. Azoti pra është përbërës kryesor i ajrit në formë të molekulave dy atomshe me pjesëmarrje 78%. Azoti në temperaturë të dhomës është gaz pa ngjyrë, pa erë dhe pa shije. Nuk digjet e as nuk e ndihmon djegjen. Azoti nuk është helmues. Molekulat e azotit janë shumë stabile. Për këtë arsye azoti është gaz inert, i ngjashëm me gazrat fisnik. Kjo do të thotë se azoti në kushte normale nuk reagon me substanca tjera. Azoti është i tretshëm në ujë, por tretet më pak se oksigjeni. Ai është përbërës i komponimeve të tjera, siç janë oksidet e azotit, amoniaku, acidi nitrik, plehrat azotike dhe i shumë komponimeve organike. Azoti përfitohet nga ari i lëngët me destilim fraksional. Kjo metodë përdoret në industri për përfitimin e azotit. Në laborator, azoti përfitohet me nxehjen e tretësirës ujore të nitritit të amonit sipas këtij reakcioni. Pra, nëse nitritin e amonit në H4 në O2 enzim, ai do të dekompozohet, pra do të zbërthehet në azot dhe në ujë, pra dy molekula ujë. Azoti përdoret për ujqen dhe konservimin e produkteve ushqimore. Për të penguar zbërthimin e artikujve ushqimor, ata paketohen në atmosferë të azotit. Azoti i lëngët ka temperaturë shumë të ulët. Për këtë arsye, ai përdoret për ngrirje të produkteve ushqimore dhe në mjeksi përftohje.